Gazi botës do bëjmë. Ju besoni, dini se kush është Nami apo jo, ha? Më mirë syri se sa Nami. Të do bëj Nami kur thotë kush u bë Nami ose sa mirë kodra rri urse do të bëj Nami do të të bëj. Ti e ke ide çfarë është Nami? Vetëm me Dinamo nuk e di akoma se çfarë është Nami, çka? Kemi qoftë kemi qoftë zgare, po. Kemi rritje energjie elektrike dhe rritje nafte. Çfarë do merrni? Kemi rritje të taksës në depozitave, çopini edhe të dividendit. Çopini çohani. Çoni një. Çoni na dini atje. Më lejo. Madam Vilma, o zot o zot. 30 vaje. O zot si të duket kjo karrige pasi është ngritur Vilma. Si duket e lehtë, po. E ngrohtë. 30. Flonza. Vilma, më ngele gjysma rrëdullum duke. Vilmës nuk ja preu me një. E do me dytë prera ti moni. Do dy para brava, Vilma një prera. Si yri një se sot. Ate e minëruar sot të mblodhë parlamentit, ku pëtohet ishe vetëm qeverisja, se pëtë opozitë... Kokat e këti kombi... U mblodhë në parlament, po. U folë gjërë gjatë atje dhe... E sa gjatë. Tek shikoja Edi Rampën, tek flise mirë e bugër. I love you, zemra. Mu kujtua, nuk e di pse mu kujtua dhe këtën tua të ndaj me ju. Teatri kuklave ditlindja e Bardhoshes. O, do të thua që Bardhosha ka ditlindjen? E, mos do të të themu të që Bardhosha ka ditlindjen? Nuk të them, nuk të them. Petula, gjën në petula. Tre, ka, pes petula do. A lasoj truje, ku e kap e lidhjen? Shiko, doli Edi Rama e tha, se tha që do bëshe Nami kur të rrisnim akcizën e naftës. Jo. Nuk u bë Nami. Fare. Tha do bëhet Nami kur të rrisnim akcizën e duhanit. Jo. Nuk u bë Nami. Fare. Tha që do bëhet Nami kur të gjim të barën mbrojtës që është shtatzanin mbrojtës të 300 kW. Nuk u bë Nami. Jo. Për para se të nishtë një pamin atë që ka thajë Edi Rama. Ky la Nam. Jo, mi një sekundë. Nami su do bëne, po. Dua të ti drejtojmë kryeministit, të cilit i kam dhënë dhe votën. Kë qua në Nama i, nuk u bë Nami. Kë qua në Nama i. Ndijeni pak, ndijeni pak. Në këta muaj ju keni dëgjuar premtime. Do t'ulim taksat për 95% shqiptarëve. Fjalime. Do t'ulim taksën për faturën e energjisë për familjarët. Slogane. Ne do t'a rilindim Shqipërinë. Tani duhet t'i them vetëm dy fjalë zemre. Kam predikuar shumë gjëra që kanë dalë të pavërteta dhe për cilat e bërë qesharak. Predikuan se do të bëj Nami se u rrit 10 lekë detyrimi për naftën. Predikuan se do bëj Nami se u rrit akciza për cigare. Predikuan se do bëj Nami se u rrit tatim fitimi për kompanit. Jo vetëm nuk u bë Nami, por sot jemi në kushtet kur nga situata që e morëm ekonominë dhe që institucionet ndërkombëtare të përcaktimit të gjendjes ekonomisë e përcaktonin si të paqëndrueshme, kaluam në situatën kur u përcaktua si e qëndrueshme dhe kemi kaluar në situatën kur përcaktohet si pozitive. Dhe shumë shpejt presim daljen e raportit për doing business në Shqipëri dhe bazuar tek reformat që kemi bërë, besoj se do të jemi në një pozicion ku Shqipëria nuk ka qenë asnjë herë në 20 e kusur vite. Ta shikojmë. Do të krijojmë 300.000 vende të reja pune. S'keni parë asgjë akoma. Ky është zotimi ynë. Bravo! Ore! Ah,
Nuk u bonami, ke shumë të drejt. Edhe ca pensionistëve aty te piramida që i mblodhi, u tha, a mos boni kështu se su bonami se pa rrisim naftën me 100 lek. E ja tha atyre. Se nuk kuptojnë kjo thoshte, nuk duhet të thosh atyre që kanë furra buke, që kanë industri që përdorin naftën për djegje. Por ama ku të bëhet nami? Unë nga naftë do blej benzin. Sa shishe whisky kam ruajtur për të bërë bomba Molotov. Më pristi se të vi. Kë qun nami Dirama? Të djegin kur ministrin. Ky është nami. Po. Çora gjysë në 97-ën. Të dalin autoblidat me shkrimin taksi në për Tiranë. Ky është nami. Na nxjerrin si Eneni. A ti do ta çosh popullin ti? Nami, as u bë nami. Jo, më jo nami u bë për të keqë sepse janë gjithë shqiptarë. Kur të filmojnë gunat për mbi telat e kryeministrisë do e shikosh ti çfarë bëhet. Ose këtë quan, këtë quan nam ai. Se, ore, çole të bëjmë çik nam. Jo, shiko, se njerëzit janë gjithë klasin, kupton pafund gjë. Ore çfarë po kjo këtu? Tha këtë nuk do rrisi i rriti, këtë nuk i rriti. Vull njerëzit për ditë, kupton? Ndoshta nami do e shikosh kur ti votimet, ndoshta ha se qendron samale. Ai ishte socialist ky? Po. Që tha do e ul këtë dulat e dulat. Mos e blen demokratët rrugën si bëri komplet kundër nëse se kupton. Jo, jo, mua më kujton ato spotet që Sali Berisha na tha që do na uli këtë, por nuk na uli në shtet taksën në 60 ditë etj etj etj. Unë do votoj Tiranën, sa i është kështu. Hani! Atëherë! Çeke! Sali Berisha pas ka qënë ky? Se se kupto? Do të bëhet, e nuk u bo nami, nuk u bo më jo, se... Mirë e boni këti popli dhe keni njofë mirë është urte put popli. Ky popu, kur ta shikoj vetën duke ngrën ka qamak, atëherë do marri pushkët. Kur ta... Të gjej dy grushta mjëllë dhe magje, të bëj ka qamak. Priti se do të vinë në pushkë. Ky popull do të qohët në komë, kur tjetë kërrus mirë, dora komës duke hangër barë. Ka qamak, për ka qamak, ka qamak. Po për ka qamak, Trana. E ku ta gjesh, po barë, krëk, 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 do jetë kërrus në komë adorë, sa të jetë, ore, qo kjo pukë, që do të qohët, atë e bëhët namin, nese, unë nuk të tali me kaj namin, namin tatë, si dhaj, ri urt, a i ri e sta se e lash nomin Tironet, zhyt me zhyt bukë, aty tha namin tatë. Që jene në ne, bukër? Atere, do të kalim në pjesën e dytë, sot kemi... Qa ka? Dikush e... Dikush mori patentën e re? Se në këtë vënd... Në këtë vënd vedëm di celularëve... Më përpara ishin këmishat me një gjep, tani janë bërë me dy gjepa. Oke. Jemi në sistemin shëndetësor, në spital... Aty... Tek rezonanca. Të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.